Përshëndetje, përshëndetje të dashur dhe teleshikues, mirë se erdhët në puntatën e parë të emisionit tonë, Mozaike Folklorike. Përshëndetje dashur Zhus, ka unë prend mirë ditori prej lure, si jam filozof si Neda Neogredi Big Brotherit, edhe pristin shumë humtutit si vetja vetë mo. Shtojmë shtash me folklorin. A jo? Jo, profesore, në emisionin tonë nuk do të meri më me folklorinë, por do të flasime për kulturenë. Mo bre, hega u bre. Që? Nuk të pëlqen kultura? Më pëlqen artaj, për nuk jam vetë vetja. Po miro, si të duash, da kërë t'ikë, atërit të dashur të leqikues, do të flasim për kulturenë e femrave. E? Pështetje ka u profesionisti. Qfar do, më falj, a ike? Ajde të fërë për femrat? Po! A, pra, për shumë, këthe e vartë, a, këthe e mirë dhe të. Atere do të flasim për femrat, me qëse kemi afer edhe festën e tyre. Por, profesor, këtu ka një kesh kuptim të madhë. Po, bre! Në gjithë vëndet e botës, 8 marsi është ditë proteste për femrat, nërsa këtu e bëjnë feste, dalin pin kafe, ju bëjnë në vërrat, urdo. Por, nuk ja varë kush ditë qeter. Atere, le të shikojmë pak femrat në evolucion, profesorë. Këthemi pak në kohë mbrapa, kur femrat kanë qenë të turpshme, rini në shtëpi, martohëqin me mblesëri, dhe mua më kujtojt kur djalos ju këndonte atë këngën në balkone më rije, më qëroj e ftua, gjysmën a je vete, gjysmën ma je mua. Po të je prehistorikër të shësh. Që? Po sot ka ndryshu koha, bre. Që, ore? Sot i këdoj ndryshe femrave të blokut. Që, ore? Parit, krejt lek dhe kini mor, zime benzik me gabor, shtu i këto? Ore, profesor! A shosht një katunar që ashtu? Ore, profesor, po që ke këto, bre? Po që ke këto, bre? Po që ke këto, bre? Të ljute, profesor. Unë kam bërë një studime, profesore, dhe kam zbuluare karakterin e fortë të femrave. Bo, bre, shumë! Ajë diti, profesor, se sa duhet dhe si duhet për ta bërë për vete një femër? Ho, bre! Bulloje me komplimenta! Dashuroje, mbroje, bëj çdo gjë për të. Nahnoshi, nahnoshi, bre. Që, ure? Po ka ndryshu koha, bre. Që, ure? Po një unës një ditë e brugun, futja komplimenta se këtheve kaptejnën. Po? Sa shita paret, më tha mu, a foletoja bun vesht mu, tha. A, po, po, po. Po, bre. E ki ka bim, profesor. Po se ka ndryshu, po febra si e bo për vete një boshku. Po, ha, si e bo. Po, si e bo, ha, ha. E, ma, tuaj, nuk e di, ha. Zhvishit lakuris, qesh do bosh lishtë. Ure, profesor, të lutim. O karakteri dobet, profesor. Të lutim se kemi një studim seriozë. Dhe nga kjo studim, profesore, unë kam djere një shpreje. Sa shpreje, bre? Femra, profesor, është si puna e parkingut. Vëndet me të mira e në të zena. Ska shgjo se u parkoj dysh. Ure, profesor. Ho, bre. Pa si ke këto, bre, fto, bre, ho. Të lutim. Ho. Me qënë se jemi këtu, le të kalojme te këtë tabelat. Po. Me anti tabelave të dashur të leshikuese, do të shikojme shipen e femrave. Qfar thonë realisht dhe qfar duan të thonë. E shikojme konkretisht. Kur një femër të thotë ndoshta, do të thotë... Po, po, shketej, pa ho. Shumir. Shumë se femra thot ndoshta, dije se përbrejna thot po, po. Po, kur femra të thot po, do të thotë? Uf, mo! Shikojme një fjallë tjetër. Po. Kur femra të thot, vetë me hodhe në kratë e një tjetëri, do që të të thotë? Thash, bo si bje shumë të keshpaja? Ho, fso! Vazhdojme. Kur femra të thotë, je ka që marë shkullor. Femra në kupton, je bo për të rrujt. Dhe e fundit, profesore, kur femra të thotë, fike dritën. Kur femra është më krevat e në tojtë thotë, fike dritën, femra në kupto, kam celulit. Kjo të dasur të leqikojës ishte një studim i vogël mbi femrat, duke ju uruar edhe festën grave, profesore, e mbyllim Mozaik Folklorike dhe përso takojmë javës tjetër natë të mirë. Fardeje, Zhiku!